Qindra qytetarë shqiptar, nga Tirana, rrethet dhe diaspora, janë derdhur në sheshin Skënderbej për të festuar 102 vjetorin e pavarësisë së vendit, por ndryshe nga sa prisnin, atmosfera festive në sheshet dhe rrugët kryesore të Tiranës ka qenë tejet e varfër, me pak aktivitete dhe ato të organizuara vetëm nga Bashkia Tiranë. Sikundër një vit më parë, qeveria e përqendroi të gjithë vëmendjen në Vlorë, duke anashkaluar metropolin shqiptar. Një fakt i tillë është komentuar dhe nga vetë qytetarët, shumë prej të cilëve të ardhur nga Kosova për të festuar në Tiranë. Si po ju duket atmosfera? Po mirë, te tani po presim pak më shumë më gjallëni, se vite tjera ka qenë pak më mirë, kurse tani pak më. Pra ndihet edhe nga ju që vini nga jashtë kufijve, dihet kjo. Pra punë kemi ardhur prej prezenit. Gëzuar se të nëntorin, si se nëntorin, të jetë një vitin bari shala, shqof sa më mirë e sa më bari shala. Për knaqemi shumë, kemi arë me motrën dhe me nusën e vlajt dhe për këtë punë kemi arë këtu për qenë. Ne erdhëm prej Kosove, tash një vizit. Pse në Tiranë dhe jo në Vlorë? Po duhet pak më tepër për kohë. Me utu drejt poshtë atje. Mendoni që qeveria duhet i kushtonte vëmendje edhe Tiranës sikundër i ka kushtuar Vlorë? Sigurisht se po, sigurisht se po. Besoj që do të ketë ndonjë organizim më vonë, do të ketë çështje më shumë qeveria këtu në Tiranë sot. Gëzuar festën e 28 flamurit. Gëzuar 28, 29 nëntorin, gjithë shqiptarëve. Edhe dekori kuqezi i festës që zbukuron Tiranën është po i njëjti i përdorur në 100 vjetorin e pavarësisë. Pas një risi, ndërsa në vend të flamujve dhe fotove të themeltarve të pavarësisë, në fasadën e Pallatit Kulturës, janë vendosur prej ditësh foto të stërmëdha që evokojnë luftën partizane në virgjilje të 70 vjetorit të çlirimit të vendit. Fest kjo që pritet festohet një ditë më pas, me madhështi nga qeveria, por jo nga opozita, shumë larg festimeve të 100 vjetorit, festa e pavarësisë së këtij viti në Tiranë, tregoi edhe një herë se të majtë dhe të djathtë do të vazhdojnë të festojnë më vete, me dy agenda të ndara, festat më të rëndësishme për shqiptarët, 28 dhe 29 nëntorin.